Kjo është pamja e çdo dite në tregun e veshjeve tekstile në qytetin e Peshkopis. Rrugët e brendshme të këtij tregu dhe dyqanet janë të bushatisura pasi fuqia e blerës ka rënë ndjeshëm. Tregtarët shprehin se prej kohësh në këtë treg ka më shumë shitës se blerës. Sipas tyre, shkak është papunësia e madhe në këtë qytet, kur vetë qytetarët shpenzojnë shumë pak për veshjet e tyre, ndërsa duhet të ushqehen. Ata shprehin se me këtë mungesë shitjeje jo vetëm që dalin deficit në fund të muajit, por nëse situata vazhdon gjatë do të detyrohen të mbyllin bizneset, pavarësisht se me të ardhurat që siguronin prej tij mbanin familjet. Tregu është katastrofë, shumë dobët. Si ki vit, s'ka bë vagi. Po, ka ndiku shumë gjëra, ka ndiku. Koronavirus, qënë këto, ka ndiku shumë, shumë. Papunësi është, shumë dobët. Mizerabel është tregu. Ma zi nuk ka kushfar. U bënë se 8 vjetë. Se 8 vjetë vetën poshë kemi bënë. Ja, orna, dire shëve gjithë në tregu këtë mbilu një. Shef një rinë tregë që orna. Taksat 1.000, detirimet 1.000, sirajat 1.000, gjitha. As punë, as zonë nuk ka fare. Një nuk ka ndiku koronavirusi, po ka ndiku fukuralliku. Ta, ishe vetë, se si a puna. Qësh ndikon, pa punë si ja ndikon, s'kanë ku mori njërzit, me ble. Me hapim, diçani, se kur e hapim e mbilin, pa fillu. Qa ka ndiku, ajde me rëvesht, veç shifte li, s'kemi, se me gjani bie, lali, të kënashe, në pobli, Shesha e darmoni sa njërës garrë e këtu, bëjmë më bëjt gjithë ditën. Të 50.000 lekë ndryqim, pastrim, regullim, që gjelbrim, këta. E njërësit kanë shkua, shef njëri një duar darmën të poshtë. Shesha e në qëse vjeku, shumë e. Vëtëm dalim këtu, këllëm të atëroshin, hikëm kë shpia, flerëm në hotel, vim prapë këtu kë puna, si ku shkëm vim. Nuk ka njerëzit të rezim me ble, nuk kanë ku punën, nuk kanë qatë bëjnë, njështë ka nga këto vinë. Ku ka fuqi blerë, se shef në njët ble e këtu? Jo, asë një. Po, tregtarë shesin njëri me tjetën, sa të bëjnë tregtarë? Ska asë një gjë, ndikon papunësia, ndikon. Tregtarët e Peshkopis thonë se paguen çdo detyrim ndaj pushtetit vendore atij qendror, ndërsa sipas tyre ata nuk kanë pyetur për krizën në të cilën është zhytur ky sektor i biznesit.